Shkues të ndëruar, mirë mbrëma, ju flas drejt për drejt nga studio emisionit Monitor në Televizionin e Kosovës. Në studio sonte kam të ftuar kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zotin Kadri Veseli. Zoti Veseli, mirë mbrëma dhe mirë se erdhe në studion e Televizionit të Kosovës. Mirë mbrëma, mirë se u gjeta. Cili është vlerësimi juaj për seancën e sotme të Kuvendit të Kosovës? Cili është opinioni juaj? Ta hjekum kryesimin e zotit Mikolovci, për arsye se çdo herë është përgjegjësia e madhe kur të udhëheq për herë të parë seancën. Në fakt ka qenë një demonstrim se si mund të apozoj vetëvendosja me pushtetin, kur ka mundësi. Edhe një të nku vjen keq për zotin Mikolovci, po kanë qenë disa gabime cilat mund të jenë tema edhe për qykatën kushtetuese. Po flasë nga teksti i betimit, i cili ju ka jam gjërim, i cili është partijak, kene parasysh, kushtetuta e parashen mjërë shumë qartë, nuk duhet këtë gabime për arsye se mund tjetë një lënd kontestuse, cilën vetëvendosja do të na qënë të me njëherë gjukatë kushtetuse, mund të na qënë nivelin 0 që nga deklarata e vetimit, pastaj edhe mbyllë e seancës, nuk ka drejt kryesusi të mbyllë seancën, pastaj një të nkua dhe duhet të kryot konsensus, zakurish me grupet parlamentare vendimare nuk shkon, pavarësisht se ti mund tjesh një pjestari një partije politike, unë kom qenë edhe kryetari Partisë Demokratike të Kosovës, për asë njëherë nuk ka ndodhë mënyrë arbitrare të marë një vendim e cili ka qenë kunder grupe parlamentare aty, vendimare për seancë po plasë. Ashtë mirë kolegialiteti për arsye se ndimon. Po, a keni vendosur ju edhe si partije demokratike, por edhe si koalicion që këtë qështje ta drejtoni në gjykatën kushtetuese? Ja, do të shkojmë qitë, nuk do të tentojmë të politizojmë se cilën gjë, për arsye se kryesusi duhet a ketë parasysh për të ardhmen, pak të partija demokratike e Kosovë nuk do të bën një veprim të tilë, po një të nko është mirë që të përmbat kryesusi, po si kryetare është vetëm interpretusi regulores edhe respektusi kushtetutës. Po, Zoti Veseli, cila ishte arsyeja që kërkuat pauzë po sa filloj seansa, ndërko që nuk u votua, pra ishte 60-60, ajo që u tha dhe nga vetë Mikulovci. Cile ishte arsyeja që ju e kërkuat këtë pauzë? Po në qëpse e vërenin retrospektivë gjitha e që a zhvilluar në seancë parlamentare, vetë vendosja e kishte vuar një pozitë pleqërin e vetë zotrin Mikulovci në një përgatitje shumë fanatiket të udhëheqjes seancës, e cilën vetë vendosja tentonte përmes tensionimit situatës, efektit tensionimet të arritë edhe problemet cila do të ishin në votim pamarësisht se cili do të ishte rezultati. Ne e pamë që nga fillimi, keni parasysh shumica e deputetve tanë janë me përboja dhe tentonim me gjdo kush që të iknim një tensionimi, si do që të ishte rezultati, deputetet duhet jenë të lirë kur votojnë edhe të athojnë vullnetin e vetë. Ajo që varë vërejt që nga fillimi derin fond, edhe nga ndërhyre cili ju bënd të nga militantët e vetëvendosës, nga pjesa në cilin ishën vendosër, zëra cilin flisin lider të vetëvendosës, ishte pikrisht tentativa e një skenari. Tensionim, seancat kishte parametra jo normal, në njërën që të kishte një pretekst, sëpse do të hipotetikisht, do të shkonim të kandidatura dhe të votimit, të kishim një tension bëj bazën e cilës, qëfar do që të ishte rezultati, të kishte edhe tentativa për ta kontestuar. Kene parasysh, me të fakti në bilë e seansës, pas taj thirja e saj në ora 3, ja gjdo logike parlamentare. Pa, ju nuk marrë atje. Ka mund të përbënd të një qështje për gjukatën kushtetuse. Qëfar do momenti edhe në zilë, cilën do të apërdor të pashtu betë vetë vendosja. Aja qëfar do t'i preferoja, me respektin e madhë zotrit Mikulovci, do t'ishte që qitë, pa i të shmeri me gjitha partitë, parlamentare, në thret, njërën që të kemi një vazhdimësia cila do tjetë rrjel normali, edhe asë kusht nuk mund të androj vullnetin e qytetarëve, asë vullnetin e votuzve, po mëndoj votin e deputetëve të Kuvendit të Republikës Kosovës. Pse nuk u këthujet ju në seancë në orën 15? Po ishte gjdo gjë jashtë, gjdo regulore, ishte lëndë mati për përgjukatë kushtetuse, për arsye se kur kryesusin, ose në rastin edhe kryetare, mbyllë seancën. Ajo seancë është e hapër, nuk ishte drejta asë të mbyllëj. Pas të e thirja me një herë, pa ndoni pretekst, pa ndoni konsultim, me asë njërë nga një. Ishte vetëm një loj, e cila ma të i për ishte loj vetëvendosjes,
po them vetë vendosjes, mund të jetë edhe lidhja demokratike e Kosovës, e cila nuk I bënte hajrin në rend par procedurave demokratike, edhe asnjë zgjidhje e cila të mund ndodhte brenda atyre procedurave demokratike se nuk ishte e shëndosh, nuk ishte e shëndosh dhe e qëndrueshme, e cila nuk do të mund të kontestojë në gjykatën kushtetuese pikërisht prapë nga vetë vendosja. Mirë, po nga zoti Mukllofi si u tha se ju si pan nuk I keni numrat. Kryesusi zakonisht nuk bën interpretime tila, numrat kryesusi I shiqon, ata cilë veton, nuk do të bëja tim, zotin Mikulovci do të shiqon e mati përsi një viktim edhe presion, ti për I madhë psikologjik, mbi të nga levizja vetë vendosja, për të krya një agent partijake, por partija demokratike e Kosovës nuk do t'i nënshtruhet asaj agende, thrasim qytetarët që të shkojnë, që jenë sa ma qëtë, nuk do të ketë Nuk do të lejojmë asë provokime, një të nkur nuk do të ketë asë vonesa, asë blokadat. Tjeni sigur për këtë. Po, a ka pani emrin e kandidatit për kryetarët? E ka emrin e kandidatit për kryetarët dhe do të kemi në seancën e radhës. Po, një e-mail që erdhë nga Kuvendi Kosovës, sot ishte që nesër do të vazhdoj seanca e Kuvendit në orën 10, tërkaq që në një konferencë për media, Bleran Stavileci tha se pani nuk do të marrë pjesë në këtë seancë. Kur do të merë një pjesë në seancë, në kuvendin e Kosovës, dhe cilat janë ato kushtet, apo qëfar kërkoni ju që tjeni pjesë e seancës? Do të ajeku prapë kryesusin e seancës, zotëri Stavileci. Mikulovci, më fali. Gjdo hap I cili ndolë mjërë arbitrare, nuk I bën hajrë demokracisë. Më mirë është të kemi konsultime, sësa të futësh në një agende cila është një partijake apo e dy partive dhe cila nuk rion kurfa e premisa zhvillimit punimeve të regullë dhe seancës konstituive. Kjo është seancëa konstituive e cila është e hapër. Më mirë do tjetë që të kemi një thirjet liderve të partive politike parlamentare për mes cila me njëherë shkojmë qoftë edhe ditën e nesërme, kur gjë nuk ishë. Do t'i kishte kushtuar zotrin Mikulovci, do të shkonim ditën e nesërme në një seancë parlamentare të vazhdimit të asaj seancë cilë ne kemi të hapër. Por duhet që asësohen gjera cilat janë në rend parë kanë bëjnë me reguloren dhe me kushtetutën tonë. Edhe mos thejmë gjitha principet vetëm për hirë një fanatizmi partijak. Nuk I bën hajrë. Asë një partije politike pamarësisht tentatives me demonstru fuqi. Ne nuk I nënshtruam një fuqi të arbitrit, edhe partija demokratike e Kosovë nuk mund të nështroj askush. Me këtë formë ata vetëm gabojnë. Vetëm gabojnë. Aje qëfar duhet është këthejme të këtë principet regulore aje qëfar të atë. Jo në mirë arbitrare. Asë njëherë për apër 2 vite e gjithë se ka qenë kryetari I kuvendit, nuk e kam bërë një thiret një seance parlamentare vetëm. Pa pasur konsensusin e përbashkët. Ka pasur rase kër kemi mundër të kemi në bibotim edhe nuk njërë eksplicite kondër I mbibotimi I pakicës. Duhet kemë kujdes, ajo parlament, është vendi poplit. Janë zilër të poplit. Lideri I vetë vendosjes... Po blatë zilë mon këj mesajë për zotrin Mikulovci. E kam parasysh se Livizia vetë vendosje e banë këtë njërë të kalkulum shumë. Po, lideri vetë vendosjes, por edhe Livizia vetë vendosje ju ka kritikuar juve dhe partinë demokratiket Kosovës saksisht kandidaturën tuaj se ju I një blokuës për formimin e institucionës Kosovës? Levizja vetëvendosja o sinonim I blokadave, I sinonim për të keqë I shkeljes gjdo gjëje që atë ka të bëj me shtetën e Republikës Kosovës, gjdo regulli, gjdo ligji, gjdo principi, edhe natyrisht se akuzon, por akuzat e tyre janë atë shumë të paqëndrueshme për arsye se praktika të regon se Levizja vetëvendosja ka tentuar të ketë blokade edhe në vitin 2014, duke majtër për rreth 6 muaj vendi në blokat që si ka pa hajrin në rend par bendi ju në Kosova, asë qytetare tanë. E një ta situatë është edhe tani, por aje qëfar vrej Televizja vetëvendosja, e kam përshqipjen edhe pas një më qëshori janë të I për ti në kura ju. Se ju bën pun ajo retorika manipuluse, për me cilës mendojnë se qytetarët shumë letë I manipulojnë duke gjithur edhe faktorë cilët janë real, qukë nga paknacit sociale, cilët janë reale, si që janë papunësia, apo problemet tjera cilët kanë bëjnë me natyra në korupcionit, dhe risa vetë janë njerëzit ma të involvuar pikrisht në të gjëra.
por janë majster të retorikës dhe të manipulimit, edhe një të nkuaj ka një vërashësi manipulative për mes cilës tentojnë edhe të friksojnë eksponent politik, e kanë arritur shumë mirë, kene parasysh me lidhën demokratike të Kosovës e kanë futur po thuaj se nën sidhull, por kjo nuk shitet të Partia Demokratike e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës as nuk do t'jetë blokuse, as nuk do të lejoj që të blokuat situata institucionale dhe legitimiteti i qytetarve. Qytetarët, ma ti për sësa ego e për pushtet, ka nevoj për t'ju zilë problemet e tyre. Kjo është aja cilën do të evja si mesaj. Po Levizia Vetëvendosja duhet ndalit me manipulimet tila cilat nuk i bajnë dira dhe nuk i ndimoj. Si dilet nga kjo situatë? Dilet shumë letë. Dilet shumë letë. Duhet të respektuat legitimitetit qytetarë, a ne të nko të respektuat kushtetuta. Janë regulativa mbi bazën e cilat ne edhe veprojmë dhe jetojmë. Mbi bazën e cilat kemi shkuar edhe në zilet parlamentare, po flasë para zilet parlamentare. Duhet të respektuat ato cilat janë kushtetut Republikës Kosovës, e cilat e përcakton qarë kush është fitusi. Fitusin zjedhët e 11 qershorit, është koalicioni Partisë Demokratike të Kosovës me Aleancë për Ardhmërinë e Kosovës dhe grupin parlamentar me Nismen, partinë e Nismes. Dhe kjo është shumë e qartë, dhe kjo është arsye ajo nga rendja para zjedhët 11 qershorit, pëse atë shumë kanë nga rendur gjitha partitë bëjnë koalicione. Pëse atëri bëjnë koalicione. E ja dalim në formën tjetër, dalim se cili vetëmas, edhe në potë mos ishte ajo barriera kushtetuse. Cila në ka vujtë gjithë dhe neve të futem e një koalicione parazilore. A mund të rizikojmë që të shkojmë vendin në zgjedhjet parakoshme? Kjo është përgjithësi në rend par e Lëvizjes Vetëvendosja dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. A një vazhdimësi e një logjiket vitit 2014 për të përfituar nga kjo logjik. Leonit theksoj, diçka të rikthejmë të pytja ju për të mos i ikur një momenti i cili është shumë personal. One e vërej retoriken manipuluset të Lëvizjes Vetëvendosje. Për shembull, sot në mbyllje seancës, për arsye se ishte i tërë një skenar, cilën Lëvizja Vetëvendosje kishte investuar, me investu sa dojnë me hypë pushtet, për të futur në pushtet, për të miren e vendit, kishe të s'ky vend shumë për para sa bën Lëvizja Vetëvendosje. A thënë kështë, një hipotetike, po e parafrazoj, në që se mundëm, Kadri Veseli është pengu i cili e mban blokadën institucionale. Një taktikë për mes cilës tentojnë të orientojnë në rend parë, se shqiqoni si është egoja e një politikani, e cili arrinë për të bërë gjithdo gjë vetë për 100 pushtet, një të nko përgoditur Partinë Demokratike të Kosovës, se me gjithdo kush dëshëron tjetë pushtet, për arsye se për i friksohet, diçkaje, një të nku akuzat sa ma shumë me ato retoriken manipuluse se jo kanë me ngrejë shage, jo kanë me që në përburgje, në cilë të ndojnë vetën të manipulojnë me qytetarin, në cilë edhe mund këtë paknasi sociale, duke mos arritu realizimin e pritshmërive të tyre, pas taj bajnë shpresa për të fituar. Kjo është për të fituar diçka nga një opcionit tjilë. Kjo Lëvizja Vetëvendosja. Më leonit theksoj edhe njerë. Nuk ka qëndrime tila në Partinë Demokratike të Kosovës edhe as nga Kadri Veseli. Nuk do të lejojmë as shantaje, këto nuk vlej për Partinë Demokratike të Kosovës, ata mund t'i bëjnë me Lidhjen Demokratike të Kosovës për arsye se kanë problemet dhe interesat mundet tyre të përbashkëta, po njëjtën kohë nuk mund t'i bëjnë as njëherë as një deputet të Kuvendit Republikës Kosovës. Për arsye se nuk varet jeta jonë vetëm nga pjesa qenërit pushtet. Ne duhet më të i përse egoja për pushtet dhe kryksia për të ndëruar edhe vetë vetën, vetëm për të ardhën pushtet. Duhet më ndojmë për këto interesa qytetarve. Deri sa ne i poflasim për qenërit vetëm pushtet dhe për blokada, vendi jonë është vendi ma izoluar në Evropë. Pikrish falë këtyre veprimeve cilat kanë qenë veçanërisht të 3 vitet e funit, një stagnim, cilët ta qenë bërë bashkë. Ata cilët i kanë sulmuar institucionet dhe ata cilët kanë pretenduar për t'i udhëhequr institucionet. Po, dhe tek puna e zgjedhjeve të parakoshme? Edhe njëherë, me leoni theksoj. Të rikthejmë tek kandidatura për kryetar të kuvendit dhe tentativa për të mbajtur peng me Kadri Veselin. Do t'jepi një përgjigje
gjitha atyre cilë tentojnë të manipulojnë opinionin qytetar. Unë I frasë publikisht, letë mbajnë fjallin, mbajnë për fjallin. Brena ditës nesërme, dhe dalin publikisht, dhe ta thojnë se Kadri Veseli është pengis. Onën nuk e kam fare problemin e tyre, asë nuk I nështruem atyre nësë një herë. Por, për irë të interesat qytetarë, dhe për të demaskuar njerës tjilë, cilët tojnë formë tjilë, onën do të afroj një kandidat nga koalicioni PAN për kryetarë të kuvendit, a njëtën kotë, njëtën ditë, ta votojmë, edhe Kryeministri e Republikës Kosovës e Ramush Haradinaj, dhe kabinetin e ti qeveritar. Mos të abonojmë vendin, mos manipulojmë ndjenjat e qytetarve, me pak nacionin e tyre sociale, ose me ndjenjat e tyre hakmarsin, që përse dikush me ndonë kunder dikuj. Kemi nevoj për paqtim, kemi nevoj për komunikim, kemi nevoj për respektimin e liqmeris, kemi nevoj për respektimin e kushtetutës, një dhe në kohë kemi nevoj për luftimin e dukurive negative cilat janë fenomen në gjitha partit politike, më fali, po flasë për korupcionin, drejt për drejt. Janë edhe partin demokratike të Kosovës, me cilat jam duke e marë shumë seriosisht, edhe do të bëjmë një distancë shumë të fuqishme, nga për keqëbërës të tilë, që le tentojnë kryojnë buroj, mbrana një vizioni dhe qëllimi cili është shumë ndryshëm nga I cilë tentojnë me përfitu mbrana partijës demokratike të Kosovës, po ka shumë edhe ma shumë, levizje në vetë vendosje, një qërdhe të korruptuarve, një qërdhe e manipuluzve, edhe njëtën kohën lidhe në demokratike të Kosovës. E janë të punojnë për shtetin ligjor, distansohme nga keqëbërësit, nuk po flasë akuza për një partijë caktum, do të fillojmë nga partija ime, fillojmë një renovim sistemi tonë drejtësis për të kryuar besim të qytetarë, po njëtën kohë të orientohme nga agenda ekonomike. Kjo duhet jetë prioritet I gjithë një akterve politikë. Jo nga rendje vetëm pas qenërit dikon, pas qenërit për pushtet. Po, do të flasim edhe për problemet edhe për konferencat që kanë bajt Partia Demokratike të Kosovës në ditët e fundit. Mirë po, kur jemi tek zhvillimet e fundit këto që janë, a janë këto një sinjal se Kosova apo futet në krizë politike, institucionet e saj? Jo, nuk do të lejojmë të futemi në krizë politike, onë isha shumë I drejt për drejt. Nuk do të lejojmë asë një individ të mbaj, pa marë si qëfar do petko si e ka të mbaj Kosova në krizë politike dhe qytetarët e Kosovës. Kosova nuk do të futet në krizë politike. Kosova do të futet në agendën euroatlantike, me hapat fuqishmë, pa marë si dëshirave dhe egove, politikajve të saktumë cilët mendojnë, mot tjetërsu vetëm për të futet në pushtet. Do të respekt, nuk do të lejojmë. Partia Demokratike e Kosovës, dhe onë si kryetar I Partisë Demokratike të Kosovës. Asë njerë, në asë një moment, nuk do të lejojmë që të tjetërsuat volneti qytetarëve tonë dhe të cënuat kushtetuta. Vetëm për dëshirat dhe egot, e aqë ma të tepër për agresivitetin e pjesëve cilët asë gjë nuk kanë bërë për vendin e vetë, e një të në kohë tentojnë t'jenë ka që agresiv, da I nishë. Kjo është një gjuhë e cila është e papranueshme, nuk I duhet qytetarëve tonë, ajo çfarë I duhet, parë të theksoj edhe njëherë, është qetësi, stabilitet, shtet ligjor dhe zhvillim ekonomik. Po, në tetor janë zgjedhjet lokale. A është e gatshme Partia Demokratike e Kosovës për këto zgjedhje? Jemi të gatshëm, jemi duke punuar intensivisht në fakt, gjatë tërë këtyre ditëve cilat kemi lërë pas 11 qershorit dhe do të vazhdojmë gjatë krejtë kësaj vere. Jemi duke identifikuar zonja dhe zotri cile do t'jen kandidat për kuvendet komunale, cile do t'jen njerës cile t'kan autoritetet dhe njëjtë në kohë kanë pregaditjen edhe profesionale që t'balapacuan me përgjësi cile t'i kanë ndaj qytetarve. Shkojmë fuqishëm zgjedhjet lokale në njërën që të rivendosim atë që po të nëtonë dikush të acenojt Partisë Demokratike të Kosovës si partia e parë në bend, për mes legitimiteti qytetarë, pajnate fare në një situatë e cila është e qetë dhe zgjedhje e cila duhet të jenë qeta, a një të ku shkojmë për të fituar pjesën më të madhe të komunave në Republikën e Kosovës, ku do të kemi kandidat cilit janë të dëshmuar,
kandidat cilët janë afër qytetarëve tonë, gjithmonë kene parasysh duke I ykur atyre që tentojnë që përmes Partisë Demokratike të Kosovës të realizojnë vetëm interesat e tyre, qëndrojnë aty derisa mund të realizojnë interesat e tyre, apo të mbrohen brenda petkut të Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo mesazhe që lënë të qëroj të përqoj. Edhe sante, Partia Demokratike e Kosovës është partia ideale e cilat janë sakrificës, shlerimit, shtetë ndërtimit, këti vendi. Dhe një të nko do të tecëm për pare në rukëtimin tonë Euro-Atlantik, edhe do të largohemi, shumë do të largohemi nga njerës cilat të ndojnë për mes Partisë Demokratike të Kosovës të realizojnë interesat e tyre, apo të kenë strejt Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo është ajo cilën jemi duke bërë, ka një përkraje të gjirë të antarësis, të dhecis, lidershivit Partisë Demokratike të Kosovës, jemi në një fazë të reforma të thela, po në zilët e 22 tëtorit do të jemi parti fuqi shumë fituse në zilët lokale. Nga ato që thatë I bie që do të përcaktoni, apo do të jenë persona kandidat tri, në për komuna që do të kandidojnë nga Partia Demokratike e Kosovës? Partia Demokratike e Kosovës ka një fuqit madhe intelektuale dhe morale në brenda vetës janë 30 vjetër. I ri, kure thoni jo, unë e konsideroj I ri kure nga koncepti ti inovativ, po nuk e mendoj unë I ri se I ka vetëm 25 vjetë, e konceptin mund të ketë Shumë të arkaj, po blasim gjithësësi për një fuqizim të roli të rinis, gjithësësi, të gruas, gruas mjërë të veçant, e cila o 50% e shoqërisë Kosovë, edhe njëjtë në ku për një fuqizim njerëzve cilë të jetojnë me qytetarët në komunat aty ku jetojnë, që nga kumendarët e deri të kryetarët e komunave, cilët në rend pare kanë interesin e atyre qytetarëve ku ata jetojnë, e jo vetëm për të menduar për vetë vete. Partia Demokratike e Kosovës kove të fundit ka ngritur mjaft kritika dhe akuza ndaj qeverisjes në Prishtinë, pra ndaj levizjes vetëvendosje. Nuk do të thoj akuza, ka ngritur të gjetur acilat kanë qenë në bazën e auditorit, dega Partisë Demokratike e Kosovës në Prishtinë, acila ka filluar konsolidimin e vetë, është në një vazhdimësi të identifikimit vetëm gjithëra problemet cilat janë shumë të randa, më pëfason aroganca dhe mendimalsia, me cilën balavacuan me ato argumente cilat janë, në vend që të përmison ato, se zakonisht kur opozita mundet I vënë pa të metat, ti duesh me ndoshtë jo të mbrosh, vetëm të mbrosh për të mbuluar diçka kër është e identifikume, kër e ki miku në shpisë, kër e ki shokën, kër e ki kompanin ku ke punu. Para me ndonë po tishin këto të Partisë Demokratike të Kosovës, sa akuza gjithë ditën, pronto, për një, pamërësisht, pronto duhet shkoj dhe në fond, në organet gjysore. A gjitha afere e cile ashtë, e ngritë në I pëtoj organet gjysore, mos lejojnë manipulimi politikë me to, po të shkojnë dhe në fond. Po, njëtën ku, këne parasysh, me qindrave cilët marin para, cilët njëtën ku kanë qenë, mund kanë qenë, Sigur të kanë qenë, Bez Health, Molotov Health, dhe një të nko shkatërus të institucionëm, një të nko të ndera cila tjepen nga pej familjarve, tek njerëzit, nuk do të fudë në detaje, po njerëz ku ke punuar, në tolë ke qenë pjesë asaj kompanije, një të nko me qëtu, natyrisht se lënë gjëra cilat nuk janë, ne ingrisëm vetëm politikisht, janë qështet e drejtësisës, që se dëshëron të ishkon dherin fond, por jo akuza, vetëm faktet ngritura. Një do të apëjmë edhe dononcimin e njerëzve tanë, kje parasysh. Nuk do të kenë në Partinë Demokratike të Kosovës stëri, as vend njerë, pamarësi se janë Partisë Demokratike të Kosovës, cilët kanë problemin me ligjësi, me ligjin. Ta kesh parasysh. Po pse këto fakte nuk I ngritet më herët, nuk I ngritën drejtues u thecit e Partisë Demokratike të Kosovës, po tani në këtë kohë? Kine parasysh që janë një vazhdimësi, e cila më bënë, unë ka bërë përshtypje se tani o vrejtë ma shumë. Ashtë një vazhdimësi e cila ka qenë edhe ma herët, janë ngritur një të kohë ma herët, edhe ne nuk kemi deshur të përdorëm gjëra vetëm për fushat elektorale.
Kjo është një vazhdimësi e cila është ngritur këtyre problematikave të dyshimeve se ka keq përdorime në komunën e Prishtinës. Qoftë me dhënjet leje, qoftë me gjërat cilat u përmenden, ato cilat përmenden. Unë e them edhe njëherë, ajo çfarë duhet ndahen, leadershipet e partive, edhe në të komunë, duhet ndahen nga e keqja. Pavarësisht a është i partisë tuaj, do ta bëjnë njëjtë, po tjetër edhe i Partisë Demokratike të Kosovës. Nuk kemi nevojë ne të shohim brenda llojit, kur ke njerëz deformuar, partinë tënde duhet të distancohesh nga njerëz të tillë. Kjo do të jetë, do ta bëjnë brenda Partisë Demokratike të Kosovës në njëjtën kohë. Do të jem represivist, do të jem i pa kompromis ndaj çdo dukurie e cila është negative e cila e dëmton pronën publike edhe njëjtën kohë e cënon SB imazhin tek qytetarët. Ka të bëjë kjo edhe me reformat brenda Partisë Demokratike të Kosovës? Ne jemi në një rrugëtim të reforma, një aktiviteti brenda Partisë Demokratike të Kosovës. Ne nuk e fshifëm fare se kemi shumë njerë cilët kanë tentuar Partinë Demokratike të Kosovës të gjenjë strej për të realizuar vetëm qëllimet e veta. Kjo është mëse evidente, po njëjtën kohë, kjo parti e ka një konsolidim të mbrendshëm demokratik, cilin e reflekton pa luft në kuptimin negativ, po një të nko me identifikim të probleme. Edhe do të vazhdojmë, ka një risi shumë të madhe të angazhimit djemve vajzave të rejat, intelektualve të ri, cilët kanë ardhur në vazhdimësi që në fushatën elektorale, veçanërisht edhe tash, cilët kanë interesimin e tyre për angazhim. Ne do të vazhdojmë këtë rrugëtim, një të nko qysh me ditën e parë pas balotajit, që e përpunojmë zgjedhjet lokale, do të futem në konventin e re të Partisë Demokratike të Kosovës, e cila do të kulmoj me finalizimin e një riprendimit Partisë Demokratike të Kosovës, si parti e vlerave, cilat janë jo vetëm ato historike, si trashëgimi, po ajo që çfarë do të bëjmë me tutje, në të ardhmen për t'i japur input këtij vendi dhe qytetarëve të këtij vendi të mirën qytetësisë sa më shpejt përpara. Në tërë këtë situatë, po flasim tani për komunën e Prishtinës, si e keni pa bashkëpunimin mes vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës në nivel lokal, duke ditur se në të kaluarën janë me 70 apo së disa dosje për cila disa herë levizja vetëvendosje i ka dërguar pra në prokurori dhe por kanë bajtë atë konferenca dhe veçanta dhe e ka përmendur gjithmonë ato lidhjes demokratike të Kosovës dhe kryetarit saj, Zotit Mustafa. A e ke dëgju, atë ka në tash bukur shumë po përdoret në Prishtinë, këta kulerat po thoi në bashkoj ka nga popullore, ka qenë këtu, këta i ka bashku në bashkoj korupcioni në Prishtinë. Cila nga ato 7 landë, edhim si nuk ka përfundu pa u kry pe i pushtetit të ri komunal. Po vetë faktit, në popullë thojnë 20 vite në gjane për gjane, pas taj bëhen meqë. Kjo është edhe kjo koalicioni i tyre i cili i duket i qëdeshme. I lidhin shumë gjera, i lidhin lejet e ndërtimit, i lidhin mafia e ndërtimit, për kreshtaj si e ka glorifiku atë shumë vetëvendosja parë në pushtet. Cila firmë është sankcionuar? Shqyqonej se qëfar ndodhë në pjesën e matit. Shqyqonej qëfar ndodhë në rrugën B. Janë gjëra cilat potishte, jam i sigurt, potishte drejtësia e Mirfield, do të shkonin shumë njerës me akt akuza, do të balafaqoheshin gjyq. Po kjo nuk është punë e Partisë Demokratike të Kosovës. Sistemi gjyqësor duhet ta kryjë punën e vetë, pa marësisht, a është i Partisë Demokratike të Kosovës, apo është i partive tjera. Duhet jetë i pavarë, duhet jetë i paanshëm. Po në qopë se ne të regojmë se njerës të fuqishëm, kanë fuqin dhe jenë të paprekshëm për miliona euro kështë përdorime për së cilën parti, atërë si do të fusëm në përbërg njerës qëllët e marë një tufë dru për të ngruhër, e bëjnë një tiket gabim komunikacion, njerës për kur dërbate, njerës cilës nuk kanë fuqin, janë pasot, kjo do tjetë e patolerushme. Ne do tjemi si parti edhe më të zëshëm në këto gjëra, a një të në kodë do t'jemi më impenjus në obligime cilat i kemi
vendi marë se qëmë qeverin e Republikës Kosovës, qëmë kuvendin e Republikës Kosovës, cilin do të udhëheq Partia Demokratike e Kosovës. Këtar përfund kam edhe një pyetje edhe po e përmbyllim, kemi kaluar gati kohën që kishim para pa për këtë intervistë, si ishin zhvillimet në ditët e ardhshme? Zhvillimet në ditët e ardhshme ishin shumë intenzive, cila duke kanë më të ndu. Këto e qytetarë ta kuptojnë këtë se taktikë është veçanërisht e këtyre partive opozitare, keqe ose edhe LDK-ja pi bashkuat a bazit të lëvizjes për të vendosje, duke shumë tensionuse, për të krijuar tensionime, po nuk do të ketë tensionim, do të ketë zhblokadë, dhe njëtë në kodë do të ketë ecje për para. Përgjithsinë për tentative për blokadë, e mbanë vetëm lëvizja vetë vendosje dhe lidhja demokratike e Kosovës. Në të kondër, ne nuk kemi nevoj të vonohem asë një ditë, e ripërsëris edhe një ratë se qëfar e thash, mënyrë edhe publike. Kushtetuta është shumë e qartë, akvendimi gjykatës kushtetutëse është shumë e qartë. Ne nuk do të lejojmë që të njështrojme një diktati imponus, lemot Nutellës, si o levizja vetë vendosja, si doke si Nutellës, e mërën e vjene i rakrej tjetër, thjesht, e lërëmat dikuj tjetër. Ne do t'i bindem e vetëm kushtetutës dhe legitimitet vullnetit qytetarve. Ftoj, lëvizjen vetëvendosja dhe lidhen demokratike të Kosovës, që mos t'a përdoni mentalitetin e te kaluar, distancime, diferencime dhe t'akuza pa baza. Se s'na bojnë për shtypje fare se që farë flasin. Por t'i këthejnë dhe realiteti cili është qytetar, mos blokohet Kosova, se nuk kanë drejt dhe nuk kanë legitimitet të blokojnë Kosovë. Në qovë se të synojnë me qdo kusht, për mes improvizime, përgjithsin do t'jepin vetë qytetarët atyre, për prancërit do t'jepin. Zdi Veseli, fandej shumë që ishit sonte pjesë intervistës në emisionin monitor. Fandej shumë, ishte knaci për mu, fandej shumë, suksese. Shkus të ndëruar, fandej që në ndoqët, natën i mirë.